përshëndetje motra dhe vlezër, të përshëndes, në emrin e Krishtit. Sot me në Perëndis, të desha të lexonim tek Ungjilli sipas Gjonit. Është kapitulli 20 tek Ungjilli sipas Gjonit, te kapitulli 20. Nga fillimi. Por ditën e parë të javës në mëngjes, kur ishte ende erët, Maria Magdalena erdhi te vari dhe paguri të ngritur nga vari. Atëherë rendi dhe erdhi te Simon Pietri dhe te dishepuj tjetër, të cilin Jezusi e donte, dhe u tha atyre, e ngritën Zotin nga vari dhe nuk e dim ku e vunë. Atëherë Pietri dhe dishepulli tjetër dolën dhe erdhen të varit. Por rendnin dhe dy bashkë dhe të dy bashkë dhe dishepulli tjetër rendi për para më shpejt se Pietri dhe erdhi i pari të varit. Dhe si u përkull pa pëlkurat prej liri të shtrira, por nuk kyri. Vjen pra Simon Pietri që po e ndiqte, hyri në varë dhe pa pëlkurat prej liri të shtrira dhe rizën që qeve mbi kokën e Jezusit, e cila nuk ishte bashkë me pëlkurat prej liri, por ishte mbështjellë në një vend veç. Atëherë pra hyri edhe dishepulli tjetër që kishte arritur i pari të varit dhe pa dhe besoi, sepse nuk e kuptonin ende shkrimin që ai duhej të ringjallej prej së dekurish, pastaj dishepujt shkuan përsëri në shtëpitë e tyre. Por Maria qëndroi pranë varrit dhe po qante. Dhe duke qarru përkul brenda varrit dhe pa dy engjëj me të bardha, duke ndenjur njëri te kryet dhe tjetri te këmbët, ku që trupi Jezusit. Ata i than, o grua, pse po qan? U thoni atyre sepse i kanë hequr Zotin tim dhe nuk e di po e kanë vënë. Dhe si tha këto, ajo u sual prapa dhe pa i por nuk e dinte se ishte Jezusit. Jezusi tha, o grua, pse po qan? Kë kërkon? Ajo duke menduar se ishte kopshtari, i tha, Zot, po e pa të hequr ti, më thuaj ku e vure dhe unë do të marë. Jezusi i tha, Mari, ajo u sual dhe i tha, raboni që do të thot mësue. Jezusi i tha, mos më prek sepse ende nuk jam gjitur të kati im, por shko te vlezrit e mi dhe u thuaj atyre, unë po ngjitem te kati im dhe te kati juaj, te Perëndia im dhe Perëndia juaj. Atëherë Maria Magdalena erdhi tu anjofton të dishepujve se kishte parë Jezusin, se kishte parë Zotin dhe se i kishte thënë asaj këto gjëra. Amin. Amin, motra dhe vlezër, për fjalën e Perëndisë. Është më mirë, thot fjalla shkrimi, ti toka dhe qelli, se sa mos përmbushet shkrimi dhe fjalla e Perëndisë. Shikojmë, motra dhe vlezër, një grua e cila emrin e ka Maria Magdalena. Maria Magdalena, motra dhe vlezër, ishte një grua e cila kishte dëgjuar fjalën e Perëndisë, dashuria e Perëndis, e kishte thirur vetë Perëndia, Marinë, e çliroi, na thot Ungjilli Jezu Krishti, bile kishte dëbuar edhe demonë nga Maria Magdalena, ashtu si dhe ty dhe mua na thiri Zoti me emrin tonë. Dhe thot
shkrimi të kam thirrur me emrin tënd. Je imi. Dhe vërteta është, motra dhe vëllezër, që në jetën tonë shumë herë nuk kemi kuptuar çdo të thotë të thras Perëndia, dhe nuk kemi kuptuar çdo të thotë Perëndia të ketë një plan me ty. Ashtu si kishte një plan me Maria Magdalena, ashtu ka dhe Perëndia një plan edhe për ty. Ktu shikojmë që Maria kishte parë në këtë shërbes që ishte 3 vjet e gjysmë me Jezu Krishtin, ajo pa Jezu Krishtin që Jezu Krishtin ndihnë demon, pa Jezu Krishtin që shëron të lebroz, pa Jezu Krishtin që ishte fuqia e Perëndisë mbi të, sepse fjala, motra dhe vëllezër, është Perëndi. Fjala. Është ajo fjalë që tha le të bëhet toka dhe qielli, dhe ajo fjalë, motra dhe vëllezër, mori trajtë njeriu, Perëndia. Nuk mundemi ta konceptojmë, nuk futet dot në mendjen tonë që vetë Perëndia erdhi, mori trajtë njeriu që të marrë mëkatin tonë. Dhe Perëndia ka një plan për Maria, ashtu si ka dhe një plan për ty në jetën tënde. Maria ka shijuar, ka parë mrekullim nga Jezu Krishti, është dashuruar me Jezu Krishti, dhe çfarë dua të them, motra dhe vëllezër, është dashuruar nga dashuria e Jezu Krishti, që dashuria e Krishtit të i kalon gjdo zgjuarësi. Dashuri që ndjen nga Jezu Krishti ndjet aq mirë, ndjet në shpirt, motra dhe vëllezër, aq e lumtur sa që nuk do as edhe një çast të largohet nga ai. Nuk e di si ndihesh në jetën tënde. Nuk e di se sa të mungon kjo dashuria e Krishtit. Por Maria Magdalena, motra dhe vëllezër, Jezu Krishti nuk e le. Dhe sot do shikojmë, motra dhe vëllezër, që Jezu Krishtin duhet ta ndjekim jo vetëm kur Jezu Krishti shëron. Kur shëron të Jezu Krishti dhe Maria shikon të se si shëron të Jezu Krishti, mahniteshe, gëzoheshe, besoj. Por tani janë momentet, mund të themi, motra dhe vëllezër, ditët më të vështira dhe orët më të vështira që Marisë i kanë marrë të dashurin e shpirtit të saj. Ja kanë marrë. E pa që ai që ka dashur shpirti i saj, që dashuroi Maria me gjithë zemrën e saj, me gjithë mendjen e saj, me gjithë forcën e saj, ai është në kryqin e Golgotës. E pa Maria, e pa që vajti Jezu Krishti, e fshikulluan, e goditën, e tallnin, dhe e pa që Jezu Krishti u ngrit, e ngritën, e kryqëzuan. Dhe janë momentet, motra dhe vëllezër, më të vështira që kalojnë dishepujt, por jo vetëm dishepujt, por edhe gratë që e ndiqnin dhe i shërbenin Jezu Krishti. Dhe një nga këto gra ishte dhe Maria, e cila pa të gjitha gjërat se si ndodhen. E pa Jezu Krishtin, ndoshta dëgjoi dhe fjalët që tha frymën e fundit, që tha fjalën e fundit, Jezu Krishti, a tu krye. Mbaroi çdo gjë. Dhe atë që ajo dashuroi, atë që shpirti i saj ndiheshe
linte bare vendie și mir në prezencën e ti, ka vdekur. Sa i vimshme, motra dhe vlezër, është në shpirtin e saj, imaginojeni sa i vimshme, se sa vimbje ka Maria Magdalena i kanë marrë të dashurin të shpirtit të saj. Dhe mund të thotë dikush, çdo gjë tani mbaroi. Shumë mirë, njohte Jezu Krishtin, tani shiko të krijosh jetën tënde, të bësh jetën tënde. Por Maria, motra dhe vlezër, nuk mendon kështu. Dhe ne shumë herë në jetën tonë shikojmë që ndoshta edhe ne Jezu Krishti na thiri, na çliroi nga mëkati, na foli me emrin ton, pa mrekullira në jetën ton, pa Zotit na çliroi nga të gjitha pasionet që ne kishim, u pagëzuam në emrin ati të biri dhe të frymës të shenjtë. Ndoshta Perëndia të dha dhe frymën e ti të shenjtë, ndoshta të dha dhe dhunti, dhe ndihesh e mirë. Dhe në një moment, kur vjen momenti që provohesh, ndihesh që çdo gjë ka mbaruar. Ndihesh që Jezu Krishti ka vdekur në jetën tënde. Dhe shumë herë thua, deri këtu ishte çdo gjë, nuk ka përse të ndjek me Jezu Krishtin, sepse jeta nuk ka më kuptim. Nuk e di trishtimi mundet ka zënë në zemrën tënde, ndoshta mbi zotëron, edhe nuk do të dëgjosh asë edhe një gjë tjetër përveç se të flesh si punë e Elias. Nuk dua të dëgjoj asë edhe një gjash, nuk ka shpresë për mua. Dhe shumë herë, motra dhe vlezër, humbim shpresën. Por Maria Magdalena, duke e parë që ja morën Jezu Krishtin, ajo edhe i vdekur që është Jezu Krishti, vete tek vari i Jezu Krishtit. Dhe kjo, gjithë do të thotë, motra dhe vlezër, do të thotë që edhe kur ti nuk shikon që Perëndia nuk vepron në jetën tënde, mos pusho t'i shërbesh Jezu Krishtit. Mos pusho t'i shërbesh ati që të ka dashur me një dashuri të përjetshme. Mos pusho, mos u lodh, sepse do vi Zoti atje ku ti je i lodhur në një çast, në një moment që ndoshta edhe nuk e pret, mund të jesh zhgënjyer. Maria, motra dhe vlezër, shikojme që dishepujt, as edhe njëri nuk ishte afër saj që ta ngushëllonte. Mund të thotë dikush, nuk do vitë të ngushëlloj Pietri. Pietri është i fortë, Pietri është i zelëshëm. Ai ka fuqi, ai është i zelëshëm. Por edhe Pietri nuk mund të ngushëlloj Marin. Bila ata janë bledur dhe janë frikësuar nga judenjt. Dhe kush do vi të angushëlloj tani në këtë moment Maria? Por Maria, motra dhe vlezër, ka marrë një vendim në zemrën e saj, që edhe i vdekur që është Jezu Krishti, edhe si kur unë nuk mund të shikoj tani, unë duat të jem afër varit të ti. Por qëfar mund të ofroj vari? Një kufo më mund të themi. Qëfar mund të ofroj kufoma i Jezu Krishtit? A i ka vdekur, a i nuk flet me, ne e pa me sy tona. Por ajo, motra dhe vlezër, nuk ndalon. Dhe dini pse, sepse zemra e saj ka dashuruar Jezu Krishtin me gjithë zemrën e saj, me gjithë forcën e saj, edhe vdekur që ndodhe në atë moment për Marinën, Jezu Krishtin,
ajo do t'i shërbej. Edhe si kur mos shikosh as edhe një veprim në jetën tënde, në qaste të vështira në jetën tënde, mos u lodh, por ec për para. Mos u lodh t'i shërbesh Perëndis, sepse Perëndia është me ty dhe të ze pasdore. Të ze pasdore. Fuqia e Perëndis është që e shpuri Marian, motra dhe vlezër, që e shpuri tek varri. Maria nuk e kupton, por ajo shkon që të takoj të dashurin e saj, edhe me qenë sa i ka vdekur. Dhe shikoni çfarë ndodh, motra dhe vlezër, në momentin që ajo ka marrë këtë vendim, ndodh diçka shumë e bukur. Shikon që gurin e kanë ngritur. Guri nuk është. Unë kisha menduar që do jetë guri. Sepse e dim të gjithë, motra dhe vlezër, atëre në Jeruzalem dhe në Izraelitët kur varroseshin, ishin varret, motra dhe vlezër, vinin një burr dhe këtë varë Perëndia ishte profetizuar faktikisht që dikush Jezu Krishti do varroset me të pasurit, dhe këtë varë, motra dhe vlezër, i kishte vënë Zoti në zemër Josifit nga Arimatea, i kishte vënë në zemër që ta mirte trupin e Jezu Krishtin, dhe varosit e ky varr. Por nuk dua të qëndroj në këtë gjë, dua të shikoj, motra dhe vlezër, në momentin që Maria shikon që guri nuk ndodhet atje, ikën me vrap, shkon te dishepujt. Dhe sa gjë e mirë është, motra dhe vlezër, kur nuk shikojmë dhe nuk kuptojmë gjëra në jetën tonë të vejmë të kshërbëtorët të Perëndis. Mund të themi që këtu janë të lodhur Pietri dhe Gjoni, janë të frikësuar, janë të lodhur, kanë humbur edhe ata besimin e tyre. Por Maria nuk shikon do besit e dishepujve, motra dhe vlezër, por vete të dishepujt. Dhe kjo nga tregon dhe nga jep mësim që Perëndia në kishë ka vënë, motra dhe vlezër, njerëzit të caktuar që t'i shërbejnë në Perëndisë. Në qoftë se nuk kupton diçka, edhe ke për shembull pyetje, mirësh të vesh tek bariu i kishës, të vesh në peshkopi, të vesh në puntori Perëndisë i cili Perëndia e ka vënë. Edhe në qoftë se do të marrësh një këshill edhe nuk kupton, të vesh ta pyesësh. Sepse ata janë, thot fjala e Perëndisë na thot e Pietri, ata rinë zgjuar, thot, për shpirtrat tuaj. Edhe duhet të lutet çdo motër edhe çdo vlla për shërbëtorët e Perëndisë, që Perëndia t'i mbaj, t'i forcoj, që të munden të shërbejnë, t'i shërbejnë Perëndisë me zelë. Dhe shikojmë që Maria nuk shikon do bësit e Pietrit ose të Gjoni, po ku të vete unë mund të theshte për shambull Maria? Edhe kishte, do kishte të drejt në qëfëse me ndonde. Po ku të vete unë? Të vete në Pietri që a i e më oj i Zotin? Maria, motra dhe vlezër, nuk shikon do bësit e Pietrit. Shumë erë vjen i ligu dhe ndoshta mund të na ve dhe na tregon do bësit e çdo puntorit. Por nuk duhet të shikojmë dobësit. Duhet të lutemi për dobësit që mund të ketë dikush. Sepse të gjithë jemi njerëz, të gjithë gabojmë. Dhe kemi nevojë hirin e Perëndisë. Dhe shikojmë, motra dhe vlezër, që Maria vete tek dishepujt
Vete dhe ju thot që ju tregon të gjithë ngjarjen, çfarë ka ndodhur, që vajta në mëngjes pa zhgurin që nuk është ai, që kishte dikush që kishte lëvizur. Dhe ndodh që Gjoni me Pietrin venë tek vari i Jezu Krishtit. Na tregon fjala e Perëndisë që Gjoni, nga që ishte më i vogël se Pietri, kishte tregon motra dhe vëllezër, tregon që kishte fuqi më shumë se Pietri, vete i pari tek vari. Dhe këtu mund të marrim një doktrinë, motra dhe vëllezër, që në qovë se Perëndia të ka dhenë fuqi dhe hirë, mire është mos kalosh vëllezërit që janë më të vjetër në besim. Këtu shikojmë dhe na tregon fjala e Perëndis, na tregon që Gjoni arrini pari tek vari, por ka frikë të futet tek vari. Dhe kjo tregon, motra dhe vëllezër, që Gjoni ka nevojë për Pietrin. Tregon se sa shumë nevoje kemi njëri tjetrin. Dhe nuk është mirë të ecim për para dikujt që Perëndia e ka dhenë. Për shembul, Perëndia shumë gjera, kishte thënë për shembul që Perëndia do bënte një vepër me Pietrin. Kështu, por shikojmë, motra dhe vëllezër, që për çdo njeri Perëndia ka një plan. Dhe Gjoni, duke u frikësuar, nuk futeshe do të tek vari i Jezu Krishti, të futi pari Pietri. Dhe kjo na tregon, motra dhe vëllezër, na tregon që Perëndia kemi nevojë për njëri tjetrin. Dhe shikojmë, motra dhe vëllezër, që Jezu Krishti, rrobat e tij, Jezu Krishti është ringjallur, dhe kur u ringjall Jezu Krishti, nuk u ringjall, si mund të them, motra dhe vëllezër, shpejt të ikim, u ringjall Jezu Krishti, ringjallet, nxjerr ato gjërat që kishin mbuluar, i palos, ve edhe rizin që kishin vënë në fytyrë, dhe kjo tregon, motra dhe vëllezër, që është një Zot që i pëlqen rregulli. Sepse ai është princi i jetës. Sepse ai ka fuqi dhe mundi vdekjen. Ku është fuqia jote vdekje? Nuk mundeshe as Hadesi, motra dhe vëllezër, ta mbante Jezu Krishtin, sepse Jezu Krishti ishte i patëmeta. Nuk ishte mëkatuar. Dhe shikojmë disa njerëz, profetët e rëmë dhe njerëz që duan të vënë dhe të thonë shumë gjë për Jezu Krishtin, që ai ishte për shembull dhe mundohen që të vënë të flasin gjëra jo të mira për Jezu Krishtin. Por këtu kuptojmë, motra dhe vëllezër, që në qoftë se kishte Jezu Krishti, si kur një të mejtë të kishte bërë diçka, nuk do ringjalleshe. Dhe e falenderojmë Perëndin, motra dhe vëllezër, për këtë flijim që Jezu Krishti bëri me përpikmëri, ju nështrua fjalës të Perëndis, bëri vullnetin e Perëndis që të mundem të shpëtojmë unë dhe ti. Sa plan i madh është kur dikush qëndron në shenjtërim.
sa gjë e madhe është. Kur ti qëndron një shenjë, mundet me mënyrën se si ti sillesh, se si ecën, të shikoj motra, të shikoj vllai, edhe të rregullohet edhe ai, edhe të ecë sipas dekreteve të Perëndisë. Sa gjë e madhe është. Sa gjë e madhe është të jemi dritë motra dhe vëllezër në këtë botë. Dhe të marrim shembull nga drita që është Jezu Krishti, sepse ai vetë tha, unë jam drita e botës. Nuk e di se sa dritë nxjerrim në jetën tonë. Nuk e di se sa dritë shikojnë njerëzit në punën tënde, në shtëpinë tënde, në kishë, kudo që ndodhesh. Sa gjë e madhe është, motra dhe vëllezër, jeta tonë të tregojë që jemi dritë. Dhe shikojmë që disepujt, duke parë këtë veprim, duke parë motra dhe vëllezër që në të vërtetë Jezu Krishti është ringjallur, në vend të thonë që në vend të gëzoheshin që Jezu Krishti u ringjall, çfarë duhet të bëjmë? Duke parë të gjitha këto gjëra, na thot fjala tek vargu 9. Tek teta thot, atëherë pra hyri dhe disepulli tjetër që kishte arritur i pari të varrit dhe pa dhe besoi. Sepse nuk e kuptonin në deshkrimin që ai duhet të ringjallej prej të vdekurish. Ata akoma nuk ishin kuptuar, motra dhe vëllezër, shkrimin që ai do të vdesë dhe mbas ditës të tretë Jezu Krishti do ringjallej. Nuk e kuptonin akoma shkrimin. Edhe ka gjëra në jetën tonë që nuk mundemi të kuptojmë kaq mirë. Por mos u mërzi, sepse do vi momenti që Perëndia do vi, do të jap dritë, fuqi që të kuptosh të gjitha këto që ndodhin në jetën tënde. Do vi Perëndia. Mos u mërzi. Ti vetëm qëndro. Dhe shikojmë, motra dhe vëllezër, më bën përshtypje vargu 10. Duke e parë që Jezu Krishti u ringjall, në vend të thonë çfarë duhet të bëjmë tani, i kanë harruar të gjitha që kanë ndodhur, të gjitha ato që Perëndia ju kishte thënë Jezu Krishti, dhe na thotë tek vargu 10, pastaj disepujt shkuan përsëri në shtëpitë e tyre. Po mirë Pjetër, po mirë Gjoni, mirë Mateo, të thiri Perëndia që të vini në shtëpi tuaja. Dhe shumë herë bëjmë, ndodh edhe në jetën tonë kjo, motra dhe vëllezër. Çfarë ndodh? Perëndia na ka dhënë premtime, Perëndia na ka thënë që unë kam për të bërë një vepër me ty, unë do bëj këtë, të ka treguar ëndra, të ka folur me profeci, ndoshta, të ka zbuluar planin e ti, edhe në vend të themi, o Zot, po më trego, qëfar duhet të bëjmë, i e fuqi, në vend të kemi këte etje dhe të jemi në këtë drejti, në thot, pastaj disepujt të shkuan për sëri në shtëpit e tyre. Po mirë, juve nuk ju nëzori Perëndia dhe ju dha premtime që unë do t'ju bëj peshkatar njerëzish. I harua të gjitha këto premtime. Kjetër, i harove. Gjdo gjë mbaroi, sepse Jezu Krishti ka vdekur. Të ajo që më bën shumë përshtypje, motra dhe vëllezër, dhe mund të them më copton, më thyen zemrën, mund të them, është dashuria që kjo grua që Maria ka. Nuk skandalizohet për shembull me Pietrin, me Gjonin të thotë, "Ah,
atje ku unë kisha besim dhe në këta dishepujt, që Perëndia dikur ju kishte dhënë hir, fuqi, nxirrin edhe demonë, shëronin. Perëndia ishte me ta, forca e Perëndis ishte me ta. Këta tani janë frikacak. Jo, motra dhe vlezër, Maria nuk merret as me Pietrin, as me Gjonin, por e vetëm e gjaj që intereson është, dua të jem atje në momentin, dua të jem atje ku është, mund të them, motra dhe vlezër, ku Foma faktikisht nuk është atje, Jezu Krishti, por dua të jem atje ku e kanë varosur, sepse unë nuk kam tjetër ngushëllim. Mundet, motra dhe vlezër, duke parë Perëndia një shpirt të tillë, që ka etje, që do të jetë afër Perëndis, të ri Perëndia dhe mos e ngushëlloj. Si thoni? Dhe na shkruan fjala, motra dhe vlezër, shumë në jetën tonë, na thot tek psalmi 105. Tek psalmi 105 do lexoj tek vargu 19. Tregon këtu për të gjithë, motra dhe vlezër, për beslidhjen e Abrahamit, Jakobit, Isakut, dhe tregon veprën që kishte për të bërë Perëndia me Jozefi. Dhe Jozefi tregon tek 19-a një varg, thot: fjala e Zotit e vuri në provë derisa u plotësua ajo që kishte thënë. Perëndia e provoi Jozefin në të gjitha ato që ai kaloi. Perëndia i kishte thënë Jozefit që unë do të bekoj, që unë kam për të bërë një vepër me ty. Babai tem, vlezrit e tu, do të përulen për para teje. Bile edhe Jakobi, kur i tregoi Jozefi endrën, kur ishte i vogël 17 vjeç, tha, bir, tha, po edhe unë, tha, do të gjurmëzohen. Dhe Jozefi nuk mundeshte të kuptonte të gjitha të plane dhe edhe atë vepër që Perëndia kishte bërë. Jozefi nuk mund të kuptonte që këtë premtim Perëndia ja kishte dhënë gjyshit të tij Abrahamit. Jozefi nuk mund ta kuptoi se çfarë Perëndia ka plan për. Po kjo nuk do të thotë që premtimet e Perëndis do të ndryshojnë. Premtimet e Perëndis do të plotësojnë me përpikmëri, në qovë se ti qëndronë në fjallën e Perëndis. Edhe thot fjalla e Perëndis tek vargu 19, fjalla e Zotit, thot e vuri në provë, fjalla e Perëndis, të gjitha premtimet që i kishte thënë Perëndia, erdi Perëndia dhe provoi këtë njeri. A do të qëndroj ky njeri në beslidhjen që ai ka për të bërë dhe të gjitha të planin që ai ka për të bërë? Dhe e provon fjalla, do qëndrosh tani Jozef? Dhe vjen grua e Petefrinës. E Petefris. Vjen edhe provohet që ai të vërë në shtrat me ta, por ai nuk do që të lëndoj Perëndin. Kë Perëndin mund të thot dikush? Perëndin që të ka braktisur? Që je sa në një burg dhe je sklav? Mund të thot dikush? Por Jozefi, motra dhe vlezër, nuk i shikon kështu gjëra, sepse Jozefi është një njeri frymëror. Jozefi e shikon dhe ka dashuruar Perëndin e tokës dhe Perëndin e qellit. Është ai i cili ndjen Jozefi që sytë e Perëndis janë mbi të dhe nuk do të lëndoj Perëndin. Dhe provohet 13 vjet, që në moshën 17 vjeç na tregon fjala e Perëndis, motra dhe vlezër, që Perëndia i tregoi deri në moshën 30 vjet, në qoftë se nuk bëj gabim, kur e thiri faraoni,
Jozefi provohet. Po duhet unë të provojmë në të gjitha këto, dhe fjala thot e Perëndis sot, e vuri thot në provë, derisa u plotësua ajo që kishte thënë. Dhe na provon Perëndia, motra dhe vëllezër, se sa dashuri kemi ne për te. A do që ndrojmë kur në jetën tonë mund të shikojmë që Jezu Krishti jeshtë i vdekur. Dhe në të vërtet shikojmë që shumë e i krishteri kalon vështirësira. Edhe në qovë se Perëndia në një moment e shikojmë që ka eshtur dhe nuk, dhe nuk të fletë, nuk shikojmë diçka, por je lodhur. Motër vla, shko te ka i. Po, Jezu Krishti ka vdekur për mua, unë nuk shikoja se dhe një vla, problemet e mija janë shumë të mëdhaja. Jam vetëm në, sa në një sprovë, në një sprovë. Nuk më kupton nëse dhe njeri. Ah, si kur të tapë një zemrën vla të më kuptoje. Marinë nuk e kupton nëse Pietri, por asë e vegjoni, dhe asë di shepujt e ti, por është dikush tjetër, motra dhe vlezër, që interesojt për te. Dhe do të shikojmë, do shikojmë vlezër, shikojmë një qëfar ndodhë. Maria nuk braktis vari, nuk ikën, nuk skandalizohet me veprimin e Pietrit që vajte në shpinë e tyre dhe të Gjonit, nuk skandalizohet, nuk meret fare asë me Pietrin, as me Gjoni, sepse e di që ata janë njerëz. Por ajo çfarë ndodh, çfarë bën, dhe duke qarë thot, u përkul brenda varit. Po çfarë do në varit? Atje nuk është as kufoma, Jezu Krishti është ngjallur. Çfarë do, çfarë kërkon atje? Atje ishte i dashuri i zemrës time. Dhe shikoni çfarë ndodh, motra dhe vëllezër, se sa i mirë është Perëndia. Tek vargu 12 na thot, dhe pa dy angjë me të bardha, duke ndenjur njerit e kryet dhe tjetrit e këmbët, ku që trupi i Jezusit. Vjen Perëndia që ta ngushëlloj bijen e ti, vjen dhe dërgon, mund të them, motra dhe vëllezër, dy angjë. Dhe mund të thot dikush, duke parë angjët, tani Maria do ngushëllohet. Sa mirë. Mirë po, Maria, motra dhe vëllezër, nuk ngushëllohet. Ata i thanë, angjët e pyesin, janë të dërguar nga Perëndia. Ata i thanë, o grua, pse po qanë? E pyesi. U tha atyre, sepse ka nequr Zotin tim dhe nuk e di ku e kanë vënë. Dhe si tha këto, ajo sual prapa dhe pa Jezusin që qëndronte në kamp. Mund të themi, vjen Perëndia, dërgon engjëjt e ti që ta ngushëllojnë, por ajo nuk ngushëllohet. I shikon që ata janë engjë. Nuk u shëllohet, sepse trishtimi saj në zemrën e saj është kaq shumë i madh sa që i vetmi që mund të ta ngushëllojë është Jezu Krishti. Dhe shumë herë në jetën tonë, motra dhe vëllezër, kjo gjë ndodh edhe në jetën tonë. E shikojmë, për shembull, mund të vesh në kishë dhe Perëndia të flasë me bariun, me një peshkop, me një shërbëtor, me engjit mund të themi, me fëmijët e ti tani Perëndia, vjen në përmjet fjallës, në përmjet shërbëtorve të ti, vjen edhe të fletë. Mirë po ti nuk ngushëllohesh dhe kupton që Perëndia të fletë. Ashtu që si fletë Maris. Pse po qanë? Dhe të fletë Perëndia në përmjet fjallës. Mirë po, shikojmë shumë që zemra tonë nuk merë motra dhe vëllezër për para. Dhe nuk gushëllojmë i dot.
sepse do të diçka më të fortë. Do prezencën e Jezu Krishtit. Dhe shikoni çfarë ndodh? Perëndia duke parë këtë gjë, Maria hap zemrën e saj të këngjit dhe thot që nuk e di ku e kanë vënë Jezu Krishtin, e kanë marrë Zotin tim, dhe në momentin motra dhe vëzër që ajo është, do me thënë, thot, ku është, ku e kanë vënë trupin e ti, të 14-a thot, dhe si tha këto, ajo suhal prapa dhe pa Jezusin që qëndronte në këmbë, por nuk e dinte se ishte Jezusi. Dhe dini pse motra dhe vëllezër nuk kuptoi që ishte Jezu Krishti, sepse trishtimi i saj është kaq shumë i madh, sa që sytë e saj nga trishtimi nuk mundet ta shikojë në mirë Jezu Krishti. Shumë herë vjen Zoti personalisht në jetën tonë me fjalë, me prezencën e tij dhe na thot biri im, dhe ne nuk kuptojmë, sepse trishtimi tonë është kaq shumë i madh, sa që duam diçka më të fortë, diçka më të madhe. Dhe pyetja është, motra dhe vëllezër, Pietri nuk e ngushëlloi dot, as Gjoni. Si thoni, mundet ta lejë Jezu Krishti këtë shpirt, këtë motër, këtë dele që ka nevojë për ngushëllim? Dhe thot motra dhe vëllezër profeti Isaia, ndëlloni, ngushëlloni popullin ti. Vla, mbushu me frymën e shenjtë dhe ngushëllo delet e mia. Shikoj delet e mia dhe ngushëlloj delet e mia, sepse unë për to kam dhënë gjakun tim të shenjtë. Kur ngushëllon një motër, një vla, edhe ngushëllimin që shumë herë mundesh të ngushëllosh është nga Perëndia, sepse ka nevojë. Është hir nga Perëndia, nuk është tendi. Sepse vetë fryma e Perëndisë të rejtë dhe thotë, ngushëlloni, ngushëlloni popullin ti. Ngjituni në malin e Sionit që të merrni mesazhe, që të merrni mesazhet e Perëndisë, ju të gjithë që sillni fjalë. Dhe atë që do Perëndia, motra dhe vëllezër, nga shërbëtorët e tij është të lidhen, të mbushen dhe të marrin mesazhe nga Perëndia, që të ngushëllojnë popullin e Perëndisë, sepse ditët janë të vështira. Populli provohet. Dhe të lutemi, motra dhe vëllezër, që Perëndia të ngrem, motra dhe vëllezër, që Perëndia të ngrem, motra dhe vëllezër, të ngre punëtor që të jenë të mbushur me frymën e shenjtë, që të mundet Perëndia të ngushëlloj popullin e tij. Sa gjaj madhe është, motra dhe vlezër, shumë herë lexoj tek veprat e apostujve dhe shikoj dhe them, Zot, sa i dobët jam, sa i varfër jam, o Zot, sa i varfër jam. Për shembull, lexoj tek për Filipin që ishte djak, i cili fryma e merr dhe e dërgon në shkretë të tij. Nuk e di se ku fryma të shpije motër, nuk e di se ku fryma të shpije vla. Shumë herë fryma e botës, motra dhe vëllezër, mund të them, na shpije të shikojmë gjërat e botës. Mund të merremi shumë herë, na shpije fryma e botës, për shembull tek celulari, të shikojmë, harxojmë më shumë kohë
të shikojmë për shembull lajme, gjëra, të marrim informacione, nuk them që është e keqe. Por sa gjë e madhe është të vesh si Maria pranë Jezu Krishtit dhe të kesh këto përvoja me Jezu Krishtin. Sa gjë e madhe është. Përvojën që ka motra dhe vlezër Maria nuk e ka as Pietri, as edhe Gjoni. Dhe dini pse, sepse kjo grua nuk iku nga vari i Jezu Krishti. Pietri iku, Gjoni iku, dhe vajtën thot në shpinë e tyre. Po edhe që vajte në shpinë tënde, Pietër, mund të themi, çfarë kuptove? Prapë do ndihesh vetë që ndrote tek Jezu Krishti, mbushu me frymën e shenjtë, sepse atje do shikosh që Perëndia në të vërtetë interesohet për ty, që Perëndia të do. Dhe kur ne qëndrojmë, motra dhe vëllezër, në besim, kur ne qëndrojmë në lutje, kur ne kërkojmë fytyrën e Perëndis, nuk e di motra dhe vëllezër se çfarë mund të ndodhë. Por një gjadi, që ata që venë tek Perëndia, ai thot i cili vjen tek mua, unë thot nuk do ta nxjerr jashtë. Dhe ky është vargu, motra dhe vëllezër, që më ka mbajtur në besim. Para se të martohesha, motra dhe vëllezër, isha i dobët shumë e ndjenja dobësit time dhe thesha, Zot, nuk mundem, Zotet, Zot jam shumë i dobët, nuk mundem, Zot. Dhe ky ishte vargu, motra dhe vëllezër, që më mbajti në Krishtin. Ai që vjen tek mua, unë nuk do ta nxjerr kur jashtë. Nuk do të nxjerr jashtë Jezu Krisht. Po si, Zot, po unë jam i dobët, Zot, po nuk mundem të ecë, Zot. Po unë kam dobësira, Zot, nuk ka gjë. Eja dhe forcoju te krau i djathtë të Perëndis. Sepse Perëndia të përulurve do t'ju jap hir. Dhe ata që i nështrohen Perëndis, motra dhe vlezër, dhe udhëzohen nga fryma e Perëndis, ata thot janë fëmijët e Perëndis. Sa nevojë kemi, motra dhe vlezër, të udhëzohemi që jeta tonë ti përkas frymës të shenjtë. Të udhëzohemi nga fryma e shenjtë. Shumë herë themi, vëlla, nuk shikojmë gjëra të mëdhaja. Po nuk shikojmë gjëra të mëdhaja, motra, vëlla, motër, vëlla, nuk shikojmë gjëra të mëdhaja sepse nuk jemi frymëror. Dhe të paktën ta kuptojmë, të pendohemi që duhet të pendohemi dhe të themi, Zot, nuk jam frymëror. Zot, dua të më japësh një zemër që të ketë tekje për ty. Zot, dua të kem një zemër që të përulem për para teje dhe të them që unë pa ty nuk mund të bëj asë edhe një gjë. Dhe a i thot që me ndonë se është diçka të ta di që është asë edhe një gjë, thot Perëndia. Edhe në qovë se i bëni të gjitha dekretet e Perëndis, të themi që jemi shërbëtor të padobishëm. Po si unë që mua Perëndia më ka dhënë dhunti, që mua Perëndia bën këtë, dhe në qovë se i bëjmë të gjitha dekretet urdhërimet Perëndis, atëre mund të quemi shërbëtor të padobishëm. Që do të thonë motra dhe vlezër shërbëtor të padobishëm quemi kur i bëjmë të gjitha. Unë do t'ju them diçka, motra dhe vlezër. Unë shikoj shumë dobësira në zemrën time, në jetën time dhe them, Zot më ndihmo, Zot e kam nevojë, Zot nuk jam atje ku duhet, më ndihmo, dua të shtosh besimin tim. Por një gjë duhet të vesh në zemrën tënde, që sido që ti jesh, nuk duhet ti ikësh nga prezenca e Perëndisë. Po jam vla nuk shikoj Jezu Krishti, nuk e shikoj në jetën time, ja nuk vepron Zoti fare, e shikoj të vdekur Zoti në jetën,
në jetën time, po ti qëndro se do t'i dovi me mënyra dhe do të ngushëlloj. Pa, dëgjova një profeci dhe nuk u bëgja, ja Perëndia më foli dhe, por qëndro prap motër, sepse do vi vetë Jezu Krishti dhe do të ngushëlloj. Dhe shikoni motra dhe vëzër se çfarë ndodh kur vjen Jezu Krishti. Çfarë mund të ndodh kur vjen Jezu Krishti? Shikoni vëzër se çfarë ndodh. Jezusi i tha, o grua, pse po qan? Kë kërkon? Ajo duke menduar se ishte kopshari i tha, po e patë e qur ti, më thuaj ku e vure dhe unë do t'a marë. Shikoni, motra dhe vlezër, një mënyrë që vjen Jezu Krishti edhe ze zemrën tonë që të na ngushëlloj. Shikoni mënyrat e Jezu Krishti. Çfarë janë mënyrat e Jezu Krishti? Ze Jezu Krishti bën një dialog me Marin. Nuk e di sa kohë ke të bësh një dialog me Perëndin. Të flasësh me atë që ka dashuruar zemra jote. Perëndin e gjallë. Sa kohë ke pa folur me Krisht? Po e di sa vite kam unë vlla. Mirë janë edhe vitet. Kuptoj më shumë gjëra. Po rëndësi ka sa kohë kam me Jezu Krishtin. Sa kohë kam pa folur me te. Pa ja apur zemrën. Pa e ndjerë prezencën e ti. Sa kohë kam? Kanë kaluar vite? Apo Biblën e kam vetëm të flasë për të tjerët edhe Jezu Krishti është largë meje? Të shikoni që ndodhë, motra dhe vëzër. Duke zën një dialog Jezu Krishti, që të marë zembra e saj, që të thyrë zembra e saj, sepse është shkrojtur në shkrimi, fjala jote është si ai çekiçi që vjen edhe godet zembrën e ngurtë. I fletë Jezu Krishti, por ajo nuk ka kuptuar që është i dashur i zemrës të saj. Dhe ajo i thot që në qovë se ke marë ti më tuaj, dhe Jezu si motra dhe vlede shikoni se qëfar mënyra ka që të ngushëlloj dhe të na jap të kuptojmë që a i na do dhe interesojt për ne. Shikoni qëfar thot të 16. Jezu si i tha, Maria, ajo usual dhe i tha, rabuni që do të thot mësues. Ndryshon çdo gjë duke i folur Zoti me emrin e saj. Sa gjë e madhe është, motra dhe vëllezër. Por shikoni çfarë ndodhi. Jezu Krishti, motra dhe vëllezër, edhe kjo më mund të thema ka toptuar zemrën, ma ka thyer zemrën, sepse shikoni vlezër se sa i mirë është Jezu Krishti. Ekjen që kishte Jezu Krishti dhe atë që deshte, do me thënë, dëshira me madhe që kishte Jezu Krishti ishte të shpëtoheshë motra dhe vlezër njerëzimi, por kishte dhe një dëshirë tjetër që na i tregon fjalla e Perëndis, thot, unë thot edhe ati jemi një. Në momentin që Jezu Krishti mori mëkate tona, motra dhe vëllezër, ati nuk mundesh e ta shikonte, sepse është i drejt, edhe o që mund të themi, motra dhe vëllezër, fytyrën e ti, sepse nuk mundesh e të shikonte këtë gjë. Dhe Jezu Krishti nuk e kishte ndjerë këtë moment dhe nuk mundesh e, motra dhe vëllezër, por nga dashuria që ka për njeriu, në atë moment, ndodhi kjo gjë. Tani, Jezu Krishti është fitimtar, ka fituar vdekjen, është ringjallur, edhe mund të themi, u krye i gjithë plani që ai deshte, dhe tani, është momenti që në përjetësi do jetë me ati. Por nuk vete direkt në ati, dhe mund të them që ndronë para se të ngjitet ati, që ndronë tek Maria, që ta ngushëlloj. Po zot do merresh me Marinë,
Nuk është punë me madhe dhe me mirë të vesh në filim të kati? Ah, birim, po nuk mund të dëgjoj do të Marinë që Maria po qa. Maria po qa dhe unë duha të vete të angushëlloj. Pietri nuk mund të angushëlloj. Angjit nuk mund të angushëlloj. Gjoni nuk mund të angushëllojnë, ata kanë ikur në shtëpitë e tyre. Dhe do vete unë personalisht të angushëlloj dhe do t'i them Maria. Dhe në momentin që do t'i them Maria, ajo do kuptoj që unë e të ras me emrin e saj, edhe zemra e saj do gëzohet dhe do inkurajoj që ajo të ecë. Dhe atë që mendon Perëndia për ty është bën të pamundur që të shikoj të jesh i gëzuar, të inkurajoj. Mundet Perëndia të lërë një zemër të tillë që nuk ikën nga Jezu Krishti edhe ta lë pa e ngushëlluar? A mundet thot një grua thot të lërë thot fëmijën e saj, por edhe sikur ajo ta braktis, ta lërë, unë nuk do të lërë, nuk do të lërë kur nuk do të braktis. Sepse muret e tua janë për para meje, kërkesat e tua, problemet e tua, allë tënde, angësi tënde, mërzitja tënde, është për para meje. Dhe unë do vide, do të të ngushulloj dhe do të them, Maria. E qëfar më të ndodhë kur ti do më thuash dhe do më të rasësh me embrin të? Motra dhe vëzër, fjala e Perëndis deporton, futet brenda në shpirt, atyr ku nuk mund të futet asë edhe një njeri. Dhe ka shumë fuqi kjo fjalë Maria, sa që e zgjon. Po nuk mundeshe fjala e engjive vla. Maria ka nevoj për fjallën e Jezu Krishti. Dhe ndodhë motra dhe vlezër, dhe shikoni se qëfar ndodhë, se qëfar zbulese merë Maria nga Jezu Krishti. Dhe ajo i thot, që do të thot mësue, si Jezus i tha, mos më prek, sepse ende nuk jam gjitur të kati im, po shko të këvlezrit e mi. Të gjithë ne jemi vlezrit e Jezu Krishti. Dhe të gjithë ne jemi fëmijë të Perëndisë. Dhe thot, mos më prek sepse ende nuk jam gjitur të kati im, po shko të këvlezrit e mi dhe u thuaj atyre. Unë po ngjitem të kati im dhe të kati juaj, të Perëndia im dhe të Perëndia juaj. Maria, që tani e tutje bia ime, ke një Perëndi që interesohet për ty. Dhe kush është Perëndia? Shikoni se sa shumë e deshi Perëndia botën, sa që dha dhe birin e ti të vetëm lindur, që kushdo që beson në te, të mos humbas, por të ketë jetë të përjetshme. Shikoni se sa shumë Perëndia e do botën e. Dhe kështu thot, shkrimi në greqisht, kështu thot Perëndia e deshi botën. Kështu Perëndia e deshi, me të dashuri e deshi Perëndia botën. Si e do Perëndia botën, duke parë të vuaj, jo a i dha birin e ti të vetëm lindë. Atër Maria Magdalena erdi dhe thot, unë po ngjitem të kati im dhe të kati juaj, të Perëndia im dhe të Perëndia juaj, atëher Maria Magdalena erdi që anoftoj, që a njoftoj dishepuj dhe se kishte par Zotin dhe se kishte thënë asaj këto gjera. Shikoni motra dhe vlezë një zemër të përullur.
Dhe kjo të regon përullësi, përullësin që ka fëmija e Perëndisë, dhe që ka një zemër që nuk është ngurtësuar me vlezrit edhe me motrat. Nuk thot, nuk është e mërzitur, për shembull, Maria të thot, kush unë të vete në Pjetri, a i asë më ngushulloi kur kisha nevoj? Unë nuk kisha, isha vetëm, por Maria, motra dhe vlezër, shkon dhe i thotë Pietrit, i thotë Gjonit, të gjitha këto që kishin ndodhur. Që erdhi Zoti dhe më foli, erdhi Zoti më ngushëlloj, ndodhi kjo Pietrit. Dhe falenderojnë Perëndin, motra dhe vlezër, për të gjitha këto që na shkruan, sepse të gjitha këto u shkrojtën që ne të marrim, motra dhe vlezër, të mësojmi dhe të ecim në dekretet e Perëndisë dhe të ngushëllojmë njëri tjetrin me këto fjalë. Dhe kush janë fjalët që ne duhet të ngushëllojmë njëri tjetrin? Ngushëlloni, thot njëri tjetrin, dhe të themi që Zoti po vjen. Zoti është afër. Zoti na do. Zoti interesohet për ty. Vla, mos u mërzit, kemi rrugë. Vla, keren, ecë për para. Motër, keren, Perëndia të do. Dhe do shikoj motra dhe vlezër që duke i bërë të gjitha këto dhe duke i qëndruar në fjalën e Perëndisë, Perëndia do na bekoj. Zoti të bekoj, motra dhe vlezër, të fjalën e dhëmbrat tona. Amin.